Me motën fëmijët kanë kohë të shkurtër të rriten, ndërsa tërë jetën të jetojnë me rezultat. Shoqata e prindërve të fëmijëve me sëmundje endokrinologjike sot ju bashkon gjithë nismës globale për shënimin e 27 shtatorit, ditës botërore për ngritjen e vetëdijes për rritjen të fëmijët. Pedagogët thonë se koha moderne ka bërë që prindërit gjithnjë e më pak të kenë kohë për t'ju përkushtuar fëmijëve. Duke marrë parasysh gjendjen shoqërore kur jetojmë dhe veprojmë, ne shohim zotit prindet dhe fëmijët në lëvizje të shpejtuar, në ngarjendje, luftë për ekzistencë. Edhe kjo manifestohet edhe te kujdesin dhe fëmijëve. Ne shohim se prindi me një shpejtësi të madhe mundohet të sjellë fëmijën në shkollë dhe duke menduar se e ka sjellë në një institucion të sigurt edhe shkon të shef punë të tjera, luftoj për ekzistencë. Që do të thotë se fëmiju në një periudhë kohore vërtet është në përkujdesin, në siguri. Mirë po, ai përkushtimi më i gjatë i prindit ndaj fëmijut është në shkurtim e sipër. Pra ne është një proces i cili ndihet, shihet që është e fëmijit një lëvizje përshpejtuar, një qëndrim jo i qiet i fëmijut. Sa më shpejt fëmijut të vinë shkollë, sa më shpejt fëmijut shkojnë në shtëpi takohet me prindet, vazhdimisht ndikon ai përkujdesja e mjaftueshme e prindve ndaj fëmijëve për arsye, ju thash për arsye objektive për kohën kur jetojnë dhe veprojnë. Në Maqedoni për momentin ka 100 deri 110 fëmijë me pengesa në rritje, të cilët trajtohen me hormon për rritje, terapi e cila tërësisht është mbuluar nga shteti. Me këtë hormon arrijnë rezultate të shkëlqyera, por vetëm nëse me kohë fillohet me terapi. Nga shoqata thonë se njohja me kohë e pengesës në rritje është problem serioz, ndërsa fëmijët shumë vonë kanë mundësi të diagnostifikohen dhe në mënyrë adekuate të trajtohen. Në thelb shtojnë problemi që ndron në faktin që fëmijët shumë vonë dërgohen te mjeku adekuat. Pediatër specialist endokrinolog për analizë më të ulësishme dhe diagnostifikim të sakt, shqetësimi për lartësinë zakonisht vjen kur fëmijët janë në moshë më të rritur, më shpesh në klasat më të larta në arsimin fillor. Ky është problem global.